rezulton një identitet i tillë në regjistrin e gjendjes civile në Republikën e Shqipërisë. Nuk ekziston fare. Nuk rezulton një emër i tillë. Pra ky person po kontrollosh në regjistrin e gjendjes civile, nuk figuron? E kontrollojmë dot regjistrin e gjendjes civile tani korale online. Edhe për të lutem, ma kontrolloni pra. Policia spanjolle ka thënë që është arrestuar Dritan Shaqir Gradica, i cili ka telefonuar nga Londra dhe thotë që është në Londër